Poznije kešil për nënat që i kanë fëmit me autizëm. Po, juve Allahu Gjeleshanuhu ju ka dhonë një sprovë e cila mund bëhat sebep për me pas gjenetin, me fitu gjenetin. Ajo është me dit një gjë, se Allahu rastësisht nuk e ka dërgu atë sprovë, por Allahu me urtësin, drejtësin, dijen e ti, din diçka që është hajrë për juve. E pejgamberi ka thonë sallallahu alaihi wasallam, ka Allahu e do e sprovën, por me kusht me bën sabër. E prej formave të sabrit është mos me fol, mos me angu për atë sprovë, por më thonë elhamdulillah o Zot, çka ke qenë ti, është mirësi. Ndoshta të lodhët sabrit, të harxhohet sabri, fuqia më e madhe për mos me harxhu sabrin, me qenë gjithmonë i vendosur, sidomos nana, është me fillu me fal namazin nëse nuk e fal namazin. Çdo gajle, çdo stres, çdo problem që ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka vrapun namaz, edhe ka gjetë qetësin. Provojeni, binin sesh dhe Allahut, mos thuj s'kam kohë se jam të marr me fëmin me autizëm. Mos e përmend këta. Wallahi l'adhim, ka me ta lehtësu Zoti, ki me gjetë një formë e cila, një moment, i cili, pastaj ka më duba shumë normal falja namazit. Wallahi, nëse bani sabër, e dini se me urtësin e Allahut, keni me fitu gjenetin, dhe Allah e ka qu me urtësin e vetë, edhe falni namazin për mos mu dërzu, ju betohem në Allah, se kjo sprovë do tjetë sebe për me hinë gjenet. Allah ju